Në këtë fillim marsi, Orkestra Harqeve Aleksandër Moisiu Durrës ngjiti në skenë koncertin e parë simfonik për këtë vit, me një repertor të përzgjedhur nga veprat më të mira të kompozitorëve botëror dhe në shoqërimin e flautistes e mirënjohur Jonela Golemi, instrumentistët durrsakë luajtën për herë të parë simfonin 10 të Mendelsohn. Risia e fundit është vepra e Mendelsohnit, që për ne luhet për herë parë. Është një simfoni jashtëmas e bukur, dhe e veçanta është që kjo shkruhet në një periudhë për Mendelsohnit që quhet nga fëmijët jashtëmas të mrekullueshëm të talentit në moshën 12 vjeçare. Dhe ai bën një perlë që ne do ta ndajmë me publikun. Me një karrierë të gjatë mbi shpinë dhe interpretime në shumë skena botërore, flautisti Golemi shkelte për herë të parë mbrëmjen e së martës, skenën e Durrësit, dhe emocionet nuk kishin se si të mungonin. Gjithmonë është emocion pafund. Por gjithsesi kam përshtypjen që publiku jon këtu jemi impenjohemi akoma më tepër dhe mbase është edhe akoma më tepër emocionuese kur luajmë brenda për brenda Shqipërisë, është kënaqësi e veçantë. Publiku në sallë priti mjaft ngrohtë interpretimin e virtuozëve durrsakë, që këtë vit të ri e nisin me një moment historik, siç e konsideron dirigjenti Petrika Afezolli, aprovimin e rregullore së Orkestrës së Harqeve. Është një fakt që quhet historik, aprovimi një rregullore, që në këtë rast institucioni Qendra e Kulturës ka bërë seriozisht një punë kualitative në marrëdhënie administrative për çdo artist dhe muzikant veçantë. Vitin e kaluar, Orkestra Harqeve të Durrësit u shpall orkestra më e mirë në edicionin e 8 të Takimit Kombëtar të Muzikës së Dhomës dhe orkestrave të Harqeve të mbajtur në Elbasan.